Charles Perrault, Kësul Kuqja, përkthyer nga Violeta Volumi. Në ishte një herë një vajzë shati, më e bukura që mund të ishte, e ma çmendej pasaj, po ashtu edhe gjyshja edhe më shumë. Ajo i bërë një kapuç të kuq, aq të lezetshëm, sa të gjithë e thërrisnin Kësul Kuqja. Një ditë, pasi bëri dhe poqi disa ëmëlsira, nëna i tha, "Shko të shohë si është gjyshja, sepse më kanë thënë që është sëmurë. Qoj një ëmëlsirë dhe këtë vazo me gjalpë." Kësul Kuqja u nis me të shpejt që të shkonte tek gjyshja që banonte në një fshat tjetër. Kur po kalonte pyllen rrugës, takoi kumbar ujkun, e ato e zuri një dëshirë e madhe që ta hante vajzën, por nuk guxoi, sepse jo larg që aty ndodheshin disa druvar. Atëherë pyeti se ku po shkonte. Vajza e shkret, që nuk e dinte se është e rrezikshme të ndalesh e të flasësh me ujkun, u përgjigj. Po shkoj te gjyshja që t'i çoj një ëmëlsirë dhe një vazo me gjalp që mi dha nëna për të. "A banon larg gjyshja jote?" i pyeti ujku. "Oh, po," i tha Kësul Kuqja. "Vërteja ti më lirë, tek shtëpia pare fshatit." "E mirë," tha ujku. "Po vi dhe unë ta shikoj. Ti shko nga ajo anë, unë po shkoj nga ana tjetër, të shohim kush arrin i pari." Ujku ja dha vrapit me tërë fuqinë në rrugën më të shkurtër, kurse vajza shkoj në rrugën më të gjatë, duke u ndalur të mblidhte lajthi, të vraponte pas fluturave dhe të bënte kurora me lule. Nuk vënoi shumë, e ujku arriti të shtëpia e gjyshes e trokiti. "Tak, tak, kush është?" thiri gjyshja. "Voglushja jote, Kësul Kuqja," tha ujku duke ndryshuar zërin. "Të kam sjell një ëmëlsirë dhe një vazo me gjalpë që nëna mi dha për ty." Gjyshja mirë, që ishte në shtret, se ishte së muaj ka. "Tërhiqe shulin dhe dera do të hapet." Ujku tërhoqi shulin dhe dera u hapë. Atëherë u hollë me gjyshen dhe e kullufiti për një herë, sepse kishte 3 ditë që nuk hante. Pastaj mbylli derën e shkoi u ushtri në shtratin e gjyshes, duke pritur Kësul Kuqen. Pak më vonë, arriti Kësul Kuqja. "Tak, tak, kush është?" Kësul Kuqja që dëgjoj zërin e trashë të ujkut, pati frikë në fillim, por pasi u kujtua se gjyshja mund të ishte me rrufë e mund të ishte ngjyrë zëri, u përgjeq. "Vogëlushja jote, Kësul Kuqja, të kam sjell një ëmëlsirë dhe një vazo me gjalpë që mi dha nëna të sjell." Ujku, duke e mbulsuar zërin, një përgjeq. "Tërhiqe shulin e dera do të hapet." Kësul Kuqja tërhoqi shulin e dera u hap. Kur e pa se Kësul Kuqja hyri, ujku, duke u fshirë poshtë organit, i tha: "Vërë ëmëlsirën dhe vazon e gjalpin mbi tavolinë dhe ia futu këtu në shtrat me mua." Kësul Kuqja u zhvesh dhe hyri në shtrat, por mbeti shumë e habitur kur pa se si ishte bërë gjyshja e zhveshur. "Gjyshja," i tha, "sa kratë më dhenjë që ke, për të të përqafuar ty më mirë, bia ime." "Gjyshja, sa këmbë të më dha që paske, për të vrapuar më shpejt, bia ime." "Gjyshja, sa vesh të më dhenjë që ke, për të dëgjuar më mirë, bia ime." "Gjyshja, sa sy të më dhenjë që ke, për të të parë ty më mirë, bia ime." "Gjyshja, sa gojë të madhe që ke, për të të ngrënë ty." E duke thënë kështu, ju hodhë Kësul Kuqja duke e kullufitur me një kafshat. Morali, sikur se shihet, fëmijët e mirë, veçanërisht vajzat e hishme, nuk bëjnë mirë t'i besojnë të gjithve, e nuk është gjë rrallë që t'i hajë ujku. Them ujku, sepse jo të gjithë ujqit janë miq të vërtetë, dhe ka hileqare që shtiren si të ëmbël e gjithë për këdhelje, e i shkojnë vajzave deri tek shtëpia, bilesa dhe deri tek shtrati, po për fat të keq, të gjithë e dinë se këtë lloj ujqish janë më të rrezikshmit nga tërë llojet e ujqeve.